Ai i cili qet bërllokun në rrugë, ai atë e pa me sytë e vet, se s'a tu bo gjo, a tu bo mirë. Edhe ma s'mbrami ndoshta lajmërohet patriot, thot unë vatanin tem e du. Unë e du për vatan po jap zor. Kush a tu dhonë zor për vatan mu konë, ta kishna pa një njeri i cili e ngren gishtin prej këtij populli, e t'ja kishna pa ato cilësitë e patriotizmit ndaj vatanit vet. T'ja kishna pa njonit veç e t'ju kisha bo rob, t'i kisha shërbi prej të për gjitha ditët që më kanë met, t'jetës teme sa jana nja, dhija, njëmija, dymija, t'i kisha shërbi, t'i kisha nejt para derës atij me një komb. Vetëm njat ma shof, ma... a qaj shka i pështin rrugë e don vatanin a. Po kush pështin rrugë nuk e don vatanin e vet, xhemati jem. Ai shka qet bërllokin rrugë vatanin e vet s'e do. Ai shka qet bërllok në rrugë katunin e vet nuk e do. Ai shka është lënë vijën në rrugë gatë katunin e vet, as fisin e vet nuk e don. Allahin e vet nuk e don. Kush pështin rrugë, hunën kush e prin rrugë nuk e don vatanin. Çka do me thonë vatanin me dasht? Ai që kap qiftën sot edhe del në mal aty në këtë dimën për ta vra një lepur a një 400 kg gulën e ka pre te shpia, nuk e don vatanin e vet. Vatanin e vet, megjithëse hallall, e lejuara, mos të më kuptojnë njerëzit keq. Vatanin e do ai që sot e kap një thes drith, një thes grun e qet n'mal atje, edhe e shtrin bari për ta hangër atë çka janë atje nalt. Qaj e don vatanin e vet? A e don vatanin e vet ai çka del i pret pemt në rretha? A e don vatanin e vet ai çka tu hec e provon sakicën pemën e jeshilta? Nuk e don vatanin e vet ai çka pa lodhje edhe pa mund, edhe pa ju dasht një flet një pemës kudo koftë e kput me dorën e vet. Nuk e don vatanin e vet ai. Unë s'e di njerëzit, qysh po mendojnë se duhet vatani, qysh duhet ai. Ai vatoni a duhet si të më jape mu para? Ai vatoni a duhet mu kur të më afroje vazifa? Ai vatoni a duhet kur të më afroje mu pozita? Ai vatoni a duhet kur të më bëje mu deputeta? Ai vatoni a duhet mu kur të më bëje miftia? Ai vatan a dashurohet mu kur të më bëje ministra? Ai vatan a duhet mu kur të më bëje ambasadora? Jo, këto botëkuptime kush i ka këtë botë nuk e njeh. Këto botëkuptime kush e ka faktikisht prej erës kësaj bote s'ka marrë kurrë. Vatanin, për vatan, apo? Ai carroki, ai nxonësi i cili detyrat s'i ka bo sot, qaj do t'jetë ai nesër shka nuk e do vatanin. Ai mësusi i cili një prej 50 minutave orën e mësimit, 49 minuta ka dhonë mësim, një minut jo, ai vatanin nuk e do. Ai hoxha i cili mendon me ushqi popullin e vet, me 5 minuta ders, 4 minuta lexim për 5 minuta ders, ai xhematin e vet nuk e don. Ai mjeku, ai popullin e vet nuk e don. Ai mjeku, i cili për operacionin e vet, ma shumë se rroga e vet, prej atij fukaras, lip diçka ai vatanin e vet, as dinin e vet, as popullin e vet, as kombin e vet, as shkencën e vet, as landën e vet, as njani nuk e do. Nuk e don. Për shkak se atij ju ka bo në sytë e vet puna e mirë, nuk e kam te mjeku fjala, po te njeriu në përgjithësi, ju ka bo puna e vet mirë, ama në sytë e atij ja bo mirë, efe men zujjine lehu su ameli, faraehu hasena, nuk duhet vatoni ashtu. Të jam kallzoj një shembull, prej shembujve të qartë, edhe ndodhi e, ndodhi e gjallë, qysh duhet vatoni. Në Algjir, Në luftën Havari Bumedjen edhe De Goli, pleqtë e dinë këtë luftë, krejt e kemi përjetu na, prej s'largu e kemi përjetu, t'ritë megjithëse shumë i ri kusha, nuk ka pas herë në këtë ndodhina, kanë qenë pak më herët, ju kam kallzu me një rast në dhomë, doket, se një plak, çunin e vet, çunin e gjalit, e kish përdore 13 vjeçar nipin, e kapën natën me një katun, zabitllarët e Francës, Edhe i thanë, ndalu. U ndal natën me një rrugë të një fshatit. Tha, është e vërtetë se dojnë me na sulmu arabët sonte prej këtij fshati. Tha, po, e vërteta. Tha, mundesh me na tregu ku janë grupet koncentrume? Tha, po, muj me ju tregu. Si ta vrani këtë çunin. Gjali gjalit ishte ai 13 vjeçar. Tha si ta vrani këtë. Tha pse me e vra këta, tha duhet me e vra këta për me ju kallzu. E nxjerr revolen zabiti francez edhe i grah carrokit. Para kamve gjyshit. Hajde kallzon ashti. Edhe më dëgjoni pra. Që tash u duni me m'pre ka një milimetër prej gishtave kamës deri te flokët nalt për ta ditë se ku janë të koncentrum asnjëherë. Edhe pse na çove pra me vra këtë, tha të më kishi vra mua ki ju kallzojke se ki janë cull. Tha për atë shkak. Me më pas ndodhë mu çka kjo e këtij, tha ju tregoj kësaj ai vogël. Këto e dojnë vatonin. Këto njerëz e dojnë venin e vet. Nuk e dojnë venin e vet, ato çka nuk lanë jeshil me u rrit, burra t'nderuar. Nuk e lanë vatanin e vet, ato çka ngasin me magarë, në skaj dunjas a gjeni krane ku arrit me shku me, me shku me, me shku me shkatrru.